Teknadja ka shkruar historinë e futbollit shqiptar, duke fituar për herë të parë kategorinë superiore. Skuadra e Edlir Tetovës ka bërë gjithçka mirë teksa ka mundur të Partizanin në finale me rezultatin 1-0 në Air Albania, për të siguruar trofeun e parë më të rëndësishëm të futbollit tonë. Në një atmosferë të ngrohtë në shkallë të stadiumit, me dy tifozërit që dhuruan spektakël në tribuna, Rogozhinasit u treguan më të qartë dhe cinik në lojën e tyre, duke u mjaftuar një gol që vlen një titull. Në ndeshjen finale, skuadra e Tetovës bëri gjithçka mirë duke mbajtur Partizanin larg Portos, teksa Jadori të gjente rrjedhën me Ibrahimoglu, pas një pjese të parë kur të kuq thuajse nuk u pan para sherrit. Vlen të veçohet një gol anuluar për të kuq për një faull në sulmë zonë, që solli jo pak polemika për këtë sfidë ndaj gjyqtarëve anglez. Në të dytën ekipi Ignatias sa administroi rezultatin me qetësi, duke i rezistuar tentativave të Partizanit për të barazuar, deri në vërshëllimin përfundimtar të Taylor, i cili dekretoi se titullin kampion do t'i shkonte skuadrës rogozhinase të drejtuar nga Edlir Tetova. Këtë sezon u aplikua për herë të parë dhe formati Final Four, ku katër vende para u ndeshën me njëra tjetrën, dhe në fund ishin rogozhinasit që triumfuan, në një kohë që e kishin udhëhequr kampionatin gjatë gjithë sezonit. Tani ata për herë të parë do të luajnë ndeshjet në Ligën e Kampioneve.